Bashkëfshatarët nga Negotina dhe Emagjër, njerëzit human nga Gostivari, bëmirësit nga Gjermania, Italia, Zvicra e Austria, Danimarka, Gjetiu, së bashku me djem nga iniciativa humanitare ndihmo edhe ti, i kam bërë bashkë mjetet dhe kanë nisur me remetimin e shtëpisë së familjes Rizvani nga Gjurgjevishti, e cila prej vitesh kishte bërë jetë në një shtëpi, e cila nuk i plotësonte edhe kushtet elementare për jetes. Djem nga iniciativa humanitare ndihmo edhe ti, thonë se falëndimave që kanë dhuruar shqiptarët gjithandej ku ndodhen, kanë shtyrë ata të i përvishin punës dhe të bëjnë një hapër para drejt përmirësimit të kushteve të jetesës për familjen Rizvani. Ne mblodhëm ca mjete të mjaftueshme për të rinovuar e me remetuar dhomat e shtëpisë së familjes Rizvani dhe pa hamendje unisëm punës. Për këtë sot ndjehemi shumë krenar dhe shumë të lumtur. Thonë nga iniciativa humanitare ndihmo edhe ti, nisja punimeve për merementimin e shtëpisë ka qenë gëzim për Rifetin dhe familjen e tij, e cila prej shumë vitesh kishte bërë jetë në kushte të rënda, në shtëpi shumë të vjetruar. Siç e dini, jemi tre anëtarë dhe gjithmonë e kemi pasur brengë se si do të zgjidhim të problem. Para tona ne kishim dhe po të mos ishin këta djem, kur nuk do të bëheshim mes tre, u jemi mirënjohës. Ka thënë Rifet Rizvani. Në anën tjetër nga iniciativa humanitare ndihmoj edhe ti, i kam vlerësuar ndihma nga njerëzit vullnet mirë, duke thënë se iniciativa përgatitet t'ju dalë në ndihmë edhe gjithë atyreve familjeve që nuk po arrin të sigurojnë gjësenet elementare për jetë. Ne i falemenderojmë të gjithë njerëzit e vullnetit të mirë dhe donatorët që po kontribojnë në zgjedhjen e problemit të strehes për këtë familje. Janë të shumtë ata që nuk po shtrëngojnë dorën as zemrën. Iniciativa jonë do të vazhdojë dhe më tutje rregullimin e saj në zgjedhjen e rasteve të këtilla. Thonë për të vëgdobi nga iniciativa humanitare ndihmo edhe ti, ndryshe me kërkesë të Besir Misimin nga fshati Gjurgjevisht, një fqinë i familjes Rizvani. Ekipi të vëglobit një muaj më parë vizitoi familjen e Rizvanit në Gjurgjevisht dhe më pas publikoi historien që referente për kushtet e rënda jetësore të familjes. Në tentim për të ndihmuar familjen, në redaksin tonë u lajmërua një numër i madh njerëzish human, ndërsa u formua edhe një grup të rish vullnetar nga fshati Negotin, të cilët nën siglën e iniciativës humanitare ndihmo edhe ti, fillimisht mblodhën mjete financiare për operimin dhe shërimin e njërit nga dy djemtë e familjes dhe më pas i përveshën mëngët dhe merremetuan hapësirat e brendshme të shtëpisë. Pas merremetimit të shtëpisë, anëtarëve të familjes Rizvani do ju ndërtohet edhe një banjo familjare, ndërsa për dimër të ngrohtë familjes janë siguruar një koftor dhe drujt për ngrohje.